Gjashtë ditë i humbur në parkun natyror plot egërsira, shpëton 4 vjeçari. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Fëmijët i ruan Zoti është një thënie popullore që shpesh herë thuhet, por që tingëllon më shumë si ngushëlluese. Por në rastin e vogëlushit 4 vjeçar që për 5 ditë dhe 5 net ka ecur i vetëm një territor të banuar nga disa nga grabitqarët më gjakatar të planetit, rezulton më se i vërtetë. Po thuaj se një mrekulli, në fakt është kjo historia e këtij fëmijë plot kuraj që u zhduk në afërsi të fshatit të tij Asa, teksa mundohej të ndihmonte vëllezërit e tij me bagëtinë. Zhdukja e tij alarmoi fisin që banon në afërsi të parkut kombëtar të Savo, që me mjetet e tyre rrethanore filluan kërkimet me ditë të tëra. Shpresa e tyre dobësohej çdo ditë dhe më shumë, sepse në park jetojnë luan dhe leopard, rinoceront agresiv, ndërkohë që natën dominojnë turma të hienave. Për këtë arsye, ditën e 6 u duke pabeshueshme kur piloti i një helikopteri të një organizate që mbiqyr kafshët e egra në park, pa figurën e imët të vogëlushit. I shokuar dhe plot piçki me insektesh, ai ishte i dezidratuar por në gjendje shëndetësore jo kritike, por me një histori që mund t'ia tregoj edhe nipërve, tani që do të ketë fatin të plaket.